Banor të fshatit të Vranishtit, të shqetësuar nga aktiviteti guroreve në fshatin e tyre, diskutua në takimin organizuar nga qendra Visioni Gjelbër. Se njëzit klasin, po të vinë tu të shikojnë nga njëzit dhe pasaj këtë klasin të japë të njëzit. Dhe është turpë për patë të zezë. Ka që vjetë një rrumë që e keni kërkuar me ko dhe o prënduan ashtëmë kur do pino me punë. Azinëse. Të bashkijit. Të vinë ata. Të vinë ata të thonë ku kanë qënë këto, ku kanë kaluar këto para, ku që ka marë në këto qarjane dhe janë akojnë Vranishtit, ku që ka bërë këto, të vinë ata të jabë në logarit. Guroria ku ka qënë, të shvëtësohet, të shvëtësohet të në të shvëtësohet shë një, po të shkoj atë ku duhet, të kthehet për sëri, pyru, ka po i kjerë bëjtë. Gurore që pëm funksionojnë prej shumë vitesh, kanë shkatruar një disin. Ata nuk kanë bërë asnjë lloj rehabilitimi sipas ligjit, që të mbjellin pemë apo të sistemojnë gurët e shpërndarë në përpyje, tokat bujqësore dhe rrugët e fshatit. Për më tepër, pavarësisht se prej shumë vitesh është përfituar një pasuri shumë e madhe nga këto biznese, ata nuk kanë bërë asnjë lloj investimi publik në këtë fshat. Fshati Vranishtit ka pasuri të jashtëzakonshme natyrore, me gurët cilicor që po shiten në tregjet më të mëdha të botës. Dërsa vetë, qendra e fshatit, ndërtesat publike, por edhe rruga që shkon në të, janë të shkatruara. Qendra Visioni Gjelbër është angazhuar me studime mjedisore dhe juridike lidhur me aktivitetin e guroreve në fshatin e Vranishtit, të cilat i bëri publike për para banorve. Në shtetit, po është pronë e shtetit, po kjo pronë është në fshatin Vranisht, ose në x fshat, do të thëmë, një kontributi asaj firme, ose asaj ato kalohet e për fshatin, nëse për ku ka probleme fshatin. Për të gjitha kurorene dhe të një kërkes për të investuar për rrugën e Vranishtit. Nuk jemi kundër, po jemi të bëjnë investime, të bëjnë se për fshatin, se për ne bëjnë ato investime, jam të cilë dakord. Edhe me këto që u tha, qa kanë mangësie, qa kanë për t'i bërë, t'i bëjnë nëre, sepse në fund-fundin po nuk reagove, nuk bëhet asë një. Banorët u informuan me gjetjet e ekspertëve për gjurmën në mjedis të këtyre guroreve, sa dhe si është zbatuar legjislacioni në fuqi.